është presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić që ka deklaruar se brenda 72 orëve të ardhshme do të tregoj kërkesat e Serbisë për serbët që jetojnë në Kosovë. Kto ai tha në një konferencë për media pas përfundimit të takimeve që pati me emisarin e BE-s për dialogun Miroslav Vlajçak dhe atë me ambasadorin e SBA-s në Serbi Christopher Hill. Vučić tha se do të flasë edhe për atë se çfarë nuk ka përmbushur bashkësia ndërkombëtare dhe çfarë kërkon Serbia dhe çfarë do të bëjë Serbia. Ai theksoi se pritet që gjatë tetorit të dalin para kuvendit Serbisë me propozime të gjëra dhe të rëndësishme. E presidentja e Kosovës Vjosa